Enor, faleminderit. Mirëdita zot Zyrapi. Mirëdita. You've given up. Ju keni thënë të shmi se me kërkesë të Azem Syrës, ti dhe Kadri Veseli keni përfaqësuar UÇK-n në bisedimet me qeverin Bukoshi, pra qeveria që ishte në mërgim. Që këto bisedime janë mbajtur në Stamboll, në Tiranë e gjetkë. Kështu? And where else did... Përveç Tiranës dhe Stambollit, ku tjetër u bën këto bisedime? Tirana dhe në Stambol, që në majtë, e kemë kam marë pjesë, në tjera nuk di. How long did you... Sa ko që ndruat në Stambol ju dhe Zoti Veseli? Pa atër, kër kemi qëku në Stambol, kemi që ndru në këtë dy dita, po tri, në këtë sakë, po... Që e këtë dhe këtë? And how long did the negotiations with the Bukoshi go? Sa ko zgjatën negociatat me qeverinë Bukoshi? Stambol kanë gjatë një ditë, tërë që kemi bo bisedimet, se dy ditë kanë qenë një dita shkurjes edhe dita akthimit. Pastaj ta kemi vazhduen disa ditë tjera në Tiranë, ku kemi diskutua në Tiranë me antarët e Ministrisë e Mbrojtës qeverisë përkoshme, në qeverisë në ekzil, të që ka zgjatë dyku deri, mund të thëmë, deri ka 3-4 në ndorë natët jetës. Well, that's... Shohim projekt marveshje nësë është e mundur. I lutem sekretarit të seancës të nxjerrë në ekran materiali me numër 1200166. Të të shohim faqen 2 dhe në anglisht dhe në shqip. And when I say draft agreement, I... Them projekt marveshja, në fakt, kjo është marveshja që keni nënshkruar ju. Do se më pas nuk hyri në fuqi. I'm sorry, may I... Emerson, a i lutem... Ta sqaroni, këto që that nuk ka hyrë në fuqi, se nuk ka prova për këto. Gaynor, në fakt është nga pyetjet e mia, do flasë për këto. Këtu e mbajtur disa takime të përbashkëta, thot, këtu të e prove të autorizuar, dhe më 31 tetor, 1998, thuhet, u morë vendimi për të miratuar strukturën e re të shtabit të përgjithshëm. Nga sa duket nga ky dokument, marveshja është arritur deri më pra është arritur më 31 tetor 1998, kështu? Po, marveshja. Now, your agreement on the reconstitution. Marveshja juaj për riformatimin, asë ristrukturimin e shtabit të përgjithshëm ishte një çështje me rëndësi të madhe për UÇK-n e përgjithësi, po veçanërisht për anëtarët ekzistues të shtabit të përgjithshëm. A është kështu? So how did you keep... Atëherë, si informuat ju anëtarët e tjerë të shtabit të përgjithshëm gjatë kohës që po vazhdonin negociatat? Si informonit ata? Komandantin e përgjithshëm ishte Azem Sila në Tiranë. Ne informuam shumë atë. Dhe pasaj, si kur një kanë formuar, si kanë formuar në këtë. When you were in... Kur e kontaktonit në Tiranë dhe në Stambol, në qëfar forme komunikimi, pra qëfar forme mjeti komunikimi keni përdorë për komunikuar me të? Komuniku me telefonë. Kurse në Tiranë drejt për drejti, se ka qenë aty, në Tiranë, mi taku me to, kemi diskutu, normalisht dhe që ka qenë një veç, Azem Syla, po ka qenë në Gjavi Taliti,
që në dhanë të atjert që ishin aty. Diskutoheshin për gjitha këto marveshjet që ishin nuk u bërë. Did you consult with... Jeni konsultuar me dokon që ishte brenda në Kosovë? Ne jo. Do you know... Posot i Veseli, dini gjë, është konsultuar? Me kemi pas komandantin përgjithshëm aty, me to kemi bisedu. Pastaj ka informuar edhe ka diskutuar me ta brendshëm, nuk e di. Generally speaking, what... Në terma të përgjithshme, qoftë kur keni qenë në Stamboll apo në vende të tjera, a keni pasur vështirësi ta kontaktonit asë mësyrën në Tiranë? Në që se prej Istanbulit, po, më në heres më shënë të mirëshim. Po, në Tiran, jo. Në Tiran se ka qenë afer aty. Yes, the state of telephone... Po, situata e telefonatave ndërkombëtare në 98-ën ishte për shembull që Tirana mund ta merrje kollaj lehtësisht në telefon nga çdo pjesë e botës. Domethënë kishte rrjet të mirë komunikimi, mund të lidheshe me Tiranën, kështu? Pas komunikim. Now in the agreement of dua të flas për diçka që ka thënë avokati zoti Veseli. Fillimisht, kjo marrëveshje hyri ndonjëherë në fuqi apo nuk hyri në fuqi? Po, kjo marrëveshje ka hyrë në fuqi. So did the të shojmë listën e përfaqësuese të shtabit të përgjithshëm që është tek faqja 4 dhe në anglisht dhe në shqip. So we see on this page, I think it's... Në këto faqe, shojmë listën e strukturës e shtabit të përgjithshëm për të cilën jeni pajtuar me qeverin Bukoshi dhe shojmë dhe vullën e Republikës së Kosovës, Ministria Mbrojtjes Prishtinë dhe vullën e Ushtrisë Qlirimtare të Kosovës. Që do të thotë, qeveria Bukoshit ishte vulla e parë, kështu? Kësë është e shtavit përgjishëm dhe e dyta është e Bukosh, qeveris Bukoshi, Ministrisë Mbrojtjes. Now, did the... Kjo përbërje shtavit të përgjithshëm, ose kjo struktur, a u materializua ndo njëherë? Më njëheri, për shumë, Agim Qeku nuk ka në atë kohë kërimi mërvesh, për ka në vonë, ka në tek në prill të më të mundës. Sukur bashkët e veç ka qenë. Kurse zëvendësin tjetër që është para pare, Smetalia jo, për shkak se e ka qenë oficer aktiv në armatën Bosnjakë dhe ka qenë atashe u të ushtarak në të kohë në Turqi. Unë po, në Gjepë Selimi po, është më tha që nuk është bo i personelit në atë kohë. Kadri Veseli po, ka mbetu. Kuj i tretës që u dashtë jetë në operacion e Ramizi, njëjtë ka qenë oficier i armatës bosnjake aktiv, nuk ka mund të vjenë. Të katërt se Gjaferi Jashari është bërë më vonë, masi këmi filluar, dhe më thonë, të atjetë fillon marsit, prilit, në atë mom, është transferu në Ministrinë e Mbrojtjes të në. Mark Shala po, Gjafer Kabashi jo, nuk ka qenë, nuk ka halë për shakë që ka qenë aktiv në armatën Bosnjake. A dhe nga rëvotë që po, ndër lidhjes u konë veç Musja Shari, Enver Basholli dhe Shaban Draga e veç, e këmi diskutuar dhe maherë që e ka halë maherë, po që është kyqën, ka qenë brigada 121, kurse Enver Basholli është më vonë, mund po mars, prildi ku është kyqën në ministrinë. All right, but did... Po, marveshja me që riverim Bukoshi, pak të mesadini ju, a hyri në njërë fuqi ke marveshje?
nëse vetëm parcial kam përshpjeguar që grupi i parë i tinë oficerëve dhe ushtarëve ka hyrë në dorë në zonën e Pashtikut, ku janë shpërndarë dhe eprorët dhe kanë fillu riorganizimin e ushtrisë shqiptare të Kosovës në këtë zonë. Pastaj grupet e tjera kanë fillu rem të vinë nga jashtë, që janë sistemu, pastaj nga shtabi, janë sistemu në për zonat, zonat operative, aty ku ka pas nevoj dhe ku dasht të sistemohon. Krejt deri në fund, kur edhe fillon operacioni, ku kyqit të pjesë ma madhe e mbetur e prorve dhe ushtarve të kësaj qeverie, të kyqur në operacionin shigjeta në drejtim të Koshares, ku e në kyqur të gjithë në drejtim. Normisht ata që kanë dasht, ata që s'kanë dasht, kanë mbetur pa u kyqë se një larguar krejt nga Tirana. In this agreement, në këtë marrëveshje, shohim që Kadir Veseli ka gëdyshin këtu. A mund në shpjegoni për çfarë, do me çfarë nuk kupton gëdyshi? Këtu është jetë dyshi, është në shtabit përgjithshëm, është zbulim dhe kundër zbulim. And on this structure we do not... Të kjo strukturë nuk shohim emrin e Fatmir Limajt. A mund në shpjegoni kush ka qenë përgjegjës për policinë shtarake si pas këti versioni? Këti versionit nuk ka pas drejtori policisë shtarake, në atë kërë këmi diskutuar. Drejtori policisë shtarake është formu më vonë, në në pasi restrukturimi në kërë këmë bërë këmi, edhe këtu shifrën që nuk i kemi asë drejtori në madhënë në civilë shtarake. Të dyjat e në pasi kemi fillu restrukturimin e kemi vendos, pasi kemi marrë restrukturën nga përëndimi, se qka duhet të ketë një shtab, atër e kemi vendos ato dy drejtori. So at the time of signing... Pra, në kone në shkrimit të kësaj marveshje, në vartësin e kujt, operante apo funksiononte policia ushtarake. Kon marrveshje të cilat u shkruan, në shkruar që të bëhet një infrastrukturë e tillë. Por nuk ka pas diçka funksionale, unë kam thënë edhe para saj që unë nuk di që ka pas drejtori policisë ushtarake dhe nëse ka pas kush e ka vëdhur. Can we move to the next page of the... Shkojmë në faqen tjetër të këtij dokumenti. We see a comment there. Një koment dikun nga mesi faqes. Këtu është Bica e Gazeta Express, Emerson. A mund të flas me trupin gjykues për këtë faqe gazete po pa praninë e dëshmitarit? Gjykatë gjenor patjetër. Dëshmitar do duhet dini pak çaste nga salla. Që nuk është pjesë e dokumenteve, po? Më falni. Më dëgjoni? Tani po. Kjo faqe nuk është pjesë e marrëveshjes. Ka dy versione të marrëveshjes. Një është e plot, edhe është një dokument që po shohim këtu, që është përfshirë tek provat, por që nuk lidhet me marrëveshjen. Po vetë Pra, ZPS-ja ka dy versionet të njëjti dokument. Në një dokument e ka të plot, në një dokument e ka pak të faqe. Gjykatë si gjenor. Në fakt, unë nuk po e thoja, nuk do e thoja dëshmitarit që kjo është pjesë e marrëveshjes, unë do t'i bëja një pyetje lidhur me diçka që thuhet në këtë faqe. Emerson, atëherë ti kuptimin mendova se do ta pyesni të lidhur me marrëveshjen. Faleminderit dhe faleminderit që kërkuat që të largohej dëshmitari. Kjo është diçka e dobishme. Mund ta sillni sërish dëshmitarin në sallë.
Në rregull, do vazhdojmë sot të Surapi. Sot të Surapi, faqja që po shojmë këtu që ta qartësojmë nuk është pjesë e marrëveshjes, po këtu thuhet Bicaj. Këtë ka shkruar një gazetar, nësa kuptojmë ne, Bicaj. Këtë marrëveshje e kemi ku punuar për më të mirën, duhet pyetur Xhabit Haliti pse nuk u zbatua. Më pas, thot, ka detajet të tjera. Tani, a ke ndonjë koment lidhur me këtë? Për këtë pretendimin? Pra, pse duhet pyetur Xhabit Haliti pse nuk u zbatua kjo marrëveshje? Pse e keni thënë këtë gjë? Falin, këto ka thënë Bicaj, Halil Bicaj, ministri i mbrojtjes qeverisë Bukoshi. Marveshja ushtarake në aspekti që spjegova është zbatuar, por është pjesa që u dashtë zbatuar edhe marveshja politike në cilën nuk është zbatuar. Më kërë sigurisht në këtë kontekst edhe ka spjeguar. Right, and... Në regull. Shkojmë në faqen e parë të këti dokumenti dhe të dyja gjurë. I see in the center of... Në mes të këti dokumenti, në qendrë të këti dokumenti, në të shojmë në shkrimet. Këtu shojmë emrin dhe në shkrimin tuaj, dhe emrin dhe në shkrimin e Kadri Veselit. Këtu thuhet që është nënshkruar në Prishtinë në 2 nëntor 1998 dhe mban vulën e shtabit të përgjithshëm të UÇK-s për BRI, pra kra nënshkrimit tuaj, nënshkrimit e Zotit Veseli, kështu. Nuk e bën Prishtinë, po bën Tiranë, po është gjithnjëherë shkruar dokumenti për arsye që më kështu është Prishtina. Po është vërtet, nënshkrimi është i imi, vula është e shtabit të përgjithshëm dhe është bërë ky nënshkrim edhe. Very well. And... Që ta sqarojmë. Për para se të nënshkruhej kjo në emër të shtabit të përgjithshëm të UÇK-s, çfarë hapash ndërmorët ju që të vërtetonit se kjo marrëveshje vërtet pasqyronte vullnetin e shtabit të përgjithshëm të UÇK-s? O kjo sipas se sa që kemi biseduar, ju shifni edhe bisedat edhe kush ka marrë pjesë krejt. Vëmë të anë, një pjesë e madhe antarë të shtabit kanë qenë aty, dhe cilët kanë shprej dhe ta vullnetin që të shkon të bashkimin të në forcave, dhe normalisht pa vullnetin e tyre, atë faktisht dhe ne ka donë vullnetin, edhe dritën e gjithve që ti nënshkrujmë këtë marrëveshje dhe të zbatohat në të ardhmen. Dhe ne kemi une personisht me antarët e pjesë të shtabit më rrenshëm, pastaj kur kemi fillu, e kemi zbatuar këtë marrëveshje. And why was it that... Po pse ti dhe Zoti Veseli, pse e në nënshkrua të ju dhe Zoti Veseli, pse nuk e nënshkrua e zemë sylla këtë marrëveshje? Bashkak se ne kemi fillu bisedimet me ata, ti bëjmë qysh ma herët, dhe bisedimet, përfëndim bisedimet të nënshkrujmë ne që kemë marrë pjesë në këto bisedime. Dhe këto në është donë nga ona e komandant përgjithshëm që ne të nënshkrujmë këtë marrëveshje. I want to move now to a second. Do flasim për një temë tjetër. Në dëshmin që keni dhënë në gjykimin e Milan Milutinovic dhe të tjerë, në faqen 5959 keni thënë kështu: gjatë kohës që isha shef shtabi, deri në mars të 99-ës, UÇK-ja kishte prafërsisht 17.000-18.000 ushtarë në territorin e Kosovës. Mbyll citimin. Dhe pastaj sqaroni më tej dhe thoni që nuk ishin të gjithë ushtarë me kohë të plotë. A ju kujtohet kjo dëshmi? Fillimisht, të kjo shifra 17.000-18.000 ushtar, a përfshien dhe policët ushtarak? Të shifrë përfshien të gjitha, edhe njësit në UÇK-s, policia ushtarake, mbrojtjet civile, që ka pasur edhe mbrojtjet civile, të cilat kanë qenë mbrojtjen e fshatrave dhe rrugëve, gjithsej, domethënë, prej tyre kanë qenë këto.
faktikisht mbrenda numri ka qenë, që se është lezohet mirë aty, mbrenda kanë qenë 12,600, kurse 6,000 tjera aty janë pjesë forcëve të cilët në operacionin Shigjeta kanë marrë pjesë, që janë mobilizu më vonë për prillit, majit, për këtë operacion. Gjithsej, unë këmë thonë, ka pasën 18,000 dhe qëka. And of the 12,000 nga këta 12,600 në territorin e Kosovës, sa syresh ishin policisë ushtarake? Numërin me sa kanë qenë policisë ushtarake, sa kanë qenë të saj. Unë përgjësi, këmë thënë numërin, se në atë ko, kure foli për këtë numër, dhe rinë e 15 mars të vitit 99, kam kërkur nga kaonat të zonë që të me dërzojnë të gjitha sa ushtuari kanë në zonët e veta, me emën, mbi emën dhe armën, dhe numërin e përgjithshëm të zonës. Dhe si pas raporteve tyre, do në dalin 12,600 përgjithsi. Tash sa jenë konë policisë, sa jenë konë të asaj, nuk e di. Nuk mund me thonë tash se është kore gjatë. Would you be able to... Bëni dot një vlerësim parafërsisht, sa mund kënë qënë policisë ushtarake? Mëne me thonë parafërsisht, po së mëne me thonë sakt, që se marëm nga këto veprime që shtabi përgjeshën ka pasën një kompani, faktikisht e pasën një në realitet polici ushtarake që kanë mbrojt shtabin aty e në konë të kun 25 apo 30, zonat që kanë pasë kompanit kanë mund me kanë qenë dhe 20-30 ushtar, mërëm 7 zonat ga 30 po bëjmë 210, apo të 250, ka më konë dhe në 300, ka më të arrisin të policisë ushtarake, pra afërsisht. Approximately how many? Për afërsisht. Nga këta 12,600, sa ishin të ZKS-s nga kjo shifër? Në diqka që ka 25 jetë kanë kalua dhe nuk e kom në listet për para me di se e më konë. Në mëne me di dhe si sektore që kanë egzistu, pasa vetë e më konë, nuk më me di të. Se më shkohet gjatë, nuk më të japë, thëmë, përmensh, mund të ketë numrat e ndryshën. Në regullë. Tani do kalojmë tek komunikatet, ose komunikimet, më falje. Juve përmëndët përdorimin e radio Motorola, të telefonave satelitor, dhe të korierve, të njerëzve që shërinë si korier. A keni përdorur telefona civil, do më thërë me fjallë të tjere? A keni përdorur rjetin civil të komunikimit me telefon? Me civil e ka fjallon rjetë zakonshën telefonik, komunikimit telefonik. Qa di unë jo, personalisht jo, nuk a kam pas tjetë, nuk e di, në zakonisht unë që e di që e është përdorë gjatë se kërë kanë qenë Motorola, frekvenceve të shkurta, dhe kanë qenë telefonat satelitor. Për tjera telefone nuk e di, që ka mund përdorën ose që ka përdorë dikush. Unë të pak të nuk unë pa. In addition to Motorola... Përveç radio Motorola, a kishte UÇK-ja njësi përsëritjeje ose releje? Në falë, nuk e kuptoj njësi përsëritje. You'll be familiar from your... Mendoj që i njëti nga shërbimet në armatën Jugoslave, besoj, që vala e një radio mund të zgjatet më tej, duke përdorë një njësi e cila bën, si më thënë, transmetimin më tej të sinjalit. Për këtë e kisha fjallën. Jo, nuk ka pas. Yes. Një oke. Kërë në ka ardhe, ku a ka qenë shkurta marë, si di,
kemi vendos, po me ato në kemi mujtë i arrisin krejt teritorin e Kosovës të përshin. Përshka këtë konfiguracionit të rinit të cilët ka qeni i ndërprerë. Por atë sistem nuk e kemi pas zhvillu më shumë. So you're saying in... Pra, po thone, që në një forcë prej 2600 personave, keni pas njësi repetitore, këtë po thone? Po sakt. Now, after you received the mobile... Pasi keni marrë telefonat satelitar. Besoj që keni aluduar në të shpina dhënë sa vështirësi që kishin të bëni me përdorimin e këtyre telefonave. A mund të na thoni konkretisht se çfarë probleme ose çfarë vështirësi keni pasur konkretisht për përdorimin e telefonave satelitar? Pa, sidomos telefonat satelitar në atë kohë, dhe Motorola ka qenë mbushja baterive të tyre të për me energji elektrike që në atë kohë mungonte dhe nuk ishim atë mundësi që të mbushësim çdo herë. Më do këtë imbushim, të ruim, të përdorim shumë më shkurt, për amujt me pas më gjatë në komunikim. To ishin problemet. And from your service... Nga shërbimi në ushtrin Bosnjake dhe në armatë Jugoslave, besoj që keni qënë të njohur me praktikën e pasjes generatorve për prodhimin e energjisë elektrike, besoj, apo jo? To dhe është përvojat në to, por nuk kanë mujtë me pas të gjithë dhe levizjes gjësi dhe mos gjatë ofanziva ose dhe sulmeve, që di kemi edhe generatorët me veti edhe të ndezi më për më bushë. Është problemi madhë. Ajo është në paqe që mund të bëhet, po në luftë, së mund në teritori ku ka luftime, vështirë është që të punohet në adretim, që të përdoren generator. Po, kur nuk ka luftime, kemë mujdi ku ka pas generator, të përdorin për t'i mbushur të baterit, për t'i pasur, por jo dhe shdoher, në sulme jo. Was... the problem of battery. Problemi i rënës baterive, a ka pas, ka qenë vetëmi problem që ekziston dhe sa i takon komunikimit me telefonat satelitor? Well, what else was there? Po që problemi është tira ka pas përveç kësaj? Kam kujtuar ma shumë problemi ka qenë to, në energjia elektrike. I'm going to move now to the military. Tani do të kaloj tek policia ushtarake. Nga dëshmia juaj e kuptoj që përpara krijimit të drejtorisë së policisë ushtarake nuk ka pasur një autoritet ose një organ koordinues për policinë ushtarake. Kjo është dëshmia juaj? Now, can I ask the court officer please? Do i kërkoj sekretarit tani të paraqes në ekran provën P83. Më konkretisht, ju lutem, paraqisni faqen 4 në Shqip dhe po ashtu faqen 4 në Anglisht. Gjatë javëve të fundit, zoti Zërapi, ne kemi parë referencat përsëritura për rregulloret e brendshme të shtabit përgjithshëm, që do shfaqet tani në ekran për juve, pra do shikojmë një rregullore të shtabit përgjithshëm. Do ju kërkoj që qikonit paragrafin 14. Në këtë paragraf përshkruhet drejtoria e shërbimit informativ. Dhe po lezoj, drejtoria e shërbimit informativ është drejtoria cila merret me ekspertizën e organizimit masave, metodave dhe mënyrave kundër zbulimit dhe sigurimit të mshëft dhe merr pjesë në propozim e të tjerë. A shikoni këtë pjesë të dëshmitar? Place take place in practice. Si është zhvilluar kjo gjë në praktik? Si ka ndodhur kjo realisht në praktik? Praktika ka qenë shumë vështirë për sa kohë të ristrukturimit, se veç drejtori i saj nuk ka qenë kohë gjatë aty. Dhe nuk kemi mujtë të zbatojmë këto.
Kjo është përkthimi që është bërë nga përkthimi që kemi bërë nga ushtrit perëndimore dhe kemi tentuar që të shkohet në atë drejtim, por nuk kemi arritur të bëjmë këto masa ose këto veprime. It says in the next Në paragrafin tjetër thuhet që drejtoria e shërbimit informativ kryen detyra dhe aktivitetet të tjera mbi bazën e komandave dhe shefit të shtabit të UÇK-s. E shikon këtë dëshmitar? Po. In respect of the chief of staff. Sa i takon shefi të shtabit, që i takon që keni qënë ju, si keni dhënë ju direktiva ose urdhra për drejtorin e shërbimit informativ? Unë atë kohë në kemë të me të dhëm, shefi shtabit i kërkon, ose të jepë urdhra në drejtim të grumbullin të informacionet të forceve të armikut, në forcet e tyre, sa ushtar ka, mjetet teknike, ose armatimin që e ka, ku janë bazume, ka janë duke levizur, me mundësi, planet e tyre. Këto janë që i kërkon shefi shtabit nga zbulimi, këj sektor, për t'i pasur në dioni, për me mujtun me pregatit operacionet, si brojtis pastu edhe sulmit. Shkurt, se ka edhe shumë tjera. And the kind of information you could... Lloj informacionet që ju mund të urdhëronit ishte informacion kundër zbulimi, apo jo? Zbulimit të forcave serbe. Kundër zbulimi është aspektet kur kundër zbulimi është pjesa e cila bëhet zbulimin e bashkëpunëtorëve ose shpionëve të cilët janë në radhat e ushtrisë apo në territor ku grumbullon informacione nga pjesa e armiku që i ka dërguar. Kurse folim këto, këto janë pjesë të cilët kërkohet nga aspekti i vazhgimit, të cilët mblidhin informacion për armikun, për forcet e tyre, për mënyrën për mujtën shefi shtabit në organizu operacionet ose mbrojtjes ose sulmit. But surely you or sigurisht ju si shef shtabi dhe gjithashtu edhe komandantët dhe zëvendëskomandantët pritnit që t'ju tregoheshin pa vonesë informacione zbulim kundër zbulimi apo jo. Ashtu në rregull është. And which entities cilat subjekta ose cilat njësi veçanërisht ju jepni informacion ju që kishin të bënin me shërbim informativ, me kundër zbulimin? Më shumë të që bishin informacionet kanë qenë informacion njësit të zonave, në mështë prej zonave, kanë qenë prej shtabeve lokale, të cilat kanë qenë të organizuar në drejtim, kemi marë prej tyre informacionet për teritorin, për levizit, armikut, për gjitha në ato që e në përcjallor, pastaj për mesaj në zona, prej zonës në shtabë. Dhe ne, pastaj me formimin e njësit vëzhguse, që e në shtabën i përgjishëm, pastaj kemi dërguar ato njësit që të vëzhgojnë teritorin, edhe vëzhgojnë forcat sërbe, ku gjindën, cilat jonë, dhe gjitha të shka i cekën. Nga gjitha këto struktura, janë marë këto informacionë. Now, if I can ask the court officer to... Do, i lutesha sekretarin që ta heqë dokumentin nga ekrani. Do me thënë jo, të njëjtin dokument duaj që ta kalon më poshtë të kfaqa, më poshtë në në faqë. Thank you.
Yeah, so in paragraph 15, which is towards the bottom of the page. Atëherë, paragraf 15, drejt fundit faqes, ju lutem hidhni një sy. Është një drejtori, pra flet ky paragraf për drejtorinë operative që ka qenë nën drejtim tuaj. Thuhet që kjo drejtori merret me analizat ose në këtë drejtori janë të gjitha informatat, analizat, konkludimet, llogaritë e tjera, të cilat janë të domosdoshme për marrjen e vendimeve të operacioneve luftarake, si dhe për organizimin e veprimeve të ndryshme luftarake në kllapa taktike. E shikon këtë pjesë? Could you tell the panel, please? A mund t'i tregoni trupi gjykues, ju lutem, se si drejtorit kishin të gjithë raportet, analizat, informatat që përmenden te kjo pjesa? Drejtorit, drejtoria operative. Drejtoria operative për këto i ka, dhe folën më herët. Gjithë ato drejtorit, po dhe informata që vinë, për levizit dhe forca sërbe, për gjithë ato dërgohen në shtab. Shtab ka qenë organizume në drejtorinë operative, sala operative, aty ku janë grumbullu informata që kanë ardhur, pe nga aty janë përpunuar të informatat dhe janë pregaditur si që seka për operacionet e ndryshme, si për mbrojtje, si për sulm, si për lëvizjet luftarake. Dhe në basë saj, normalisht, kur grumbullon gjitha të informata, përpilohen planet operacionale. I'd like to move now to... Tani, do të kalojmë tek një dokument që e keni diskutuar më herët shkurtimisht me gjykatësinë e tro. Ja, janë rregulloret e përkohshme të UÇK-s për organizimin e jetës së brendshme të ushtrisë. Do i kërkoja sekretarit seancës për paraqesjen në ekran një version që është pranuar në provën 8P8. Ju lutem na kaloni tek faqja 15 e këtij dokumenti, sekretar. Now, if you have trouble reading this, my... Nëse keni të vështirë që të lexoni, më thoni se kemi edhe një version tjetër që është më i qartë për të lexuar. Zotë sekretar, lutem e kaloni në të djatë fletën, faqet, në të dyja, në shqip dhe në anglisht. This chapter is about the military police. Ky krej ka të bëjë me policinë shtarake dhe detyrat e saj. Ju lutem na thoni në qoftë se e lexoni dot apo jo. Nëse nuk e lexoni dot, mund të kërkojmë që të paraqitet një version që është më lehtësisht e lexueshëm. E lexoni dot? Po. Now, at paragraph 4, tek paragrafi 4 thuhet, organet e policisë ushtarake varen nga drejtoria e policisë ushtarake që cakton komandantët në zonat operative të policisë ushtarake. A e shikon këtë pjesë? Do you agree with that assertion that that is... A pajtoheni me këtë pohim që kjo është mënyra se si është menduar të bëhet puna? Në këtë kuptim, kjo pikë është në cilën në atë kohë është përdorur për çështjet mund të duhet të pyetë edhe drejtoria e policisë ushtarake për përgatitjet e njerëzve që mund të vendosen në pozitën e komanduese, por vendosjen e tyre dhe emërimin e tyre e kanë bërë komandantët e zonave. Faktikisht është një farë lloj pëlqimi që mund të jepet nga kjo drejtori që tregon sa është aftësia e tij për të komanduar me tonësi apo jo, edhe a mund të më jetë në atë detyrë. Nga ky aspekti është shkruar, është për këty në me për policinë në shtarake. It very clearly says military police body. Thuhet shumë qartë këtu që organet e policisë ushtarake varen nga drejtoria e policisë ushtarake. A nuk është kështu? Nacional,
që përgatiten, trajnohen për këtë detyrë. Por, në gjitha varësit, këto njësit që në më poshtë, jënë në komandën e komandantëve që i kanë pranë veti, zonave apo brigadeve. I want you to look down. Shikoni tek lista e detyrave të policisë ushtarake që jepen në pikën 5. Nuk është shumë e lezushme në këtë version, megjithatë sikurse ju thashë më herët, nëse doni që t'ju tregoj një version që mund të lexohet më lehtë, ma thoni. Atëherë, shikoni detyrat e policisë ushtarake tek pika e 7 që është tek faqja tjetër. Sekretarët, ju lutem kalojmë tek faqja tjetër, si në versionin shqip ashtu edhe në versionin anglisht. The second indent down here. Pika e dytë këtu në këtë faqe. Konfirmon që një prej detyrave të policisë ushtarake është të ndihmoj dhe të bashkëpunoj me drejtorinë e shërbimit të mshef të zbulimit e kundër zbulimit për të ndriçuar format të ndryshme kriminalitetit. A e shihni këtë? And finally at the bottom. Në fund të faqes, fjalia e fundit fare, i referohet policisë ushtarake. Dhe këtu theksohet që policia ushtarake nuk do të ketë mëshirë ndaj armiqve dhe gjithë atyre që përpiqen që të pengojnë dhe sabotojnë luftën tonë çlirimtare. A e shikoni këtë? So the impression that one. Pra, përshtypja që të kërkohet, të krijohet kur lexon këtë dokument është që së pari policia ushtarake është e varur nga policia, nga drejtoria e policisë ushtarake. Së dyti, ata kanë detyrën e rëndësishme që të bashkëpunojnë me drejtorinë informative dhe me hetimet. Dhe së treti, ata nuk duhet që të kenë mëshirë fare ndaj të gjithë atyre që përpiqen që të pengojnë ose sabotojnë luftën çlirimtare. E kam kuptuar drejt këtë pjesë të rregullores? Po, më ashtu është shkruar këtu, po veprimi i saj është në policinë ushtarake koordinon dhe bashkëpunon edhe me zbulimin, por bashkëpunon edhe me sektorin juridik. Është shumë e qartë që ka bashkëpunim me ta punon. Por gjitha këto bashkështu nuk e di. But it's very clear. Është shumë e qartë për këtë dokumenti që ata kanë pasur detyra të rëndësishme sa i takon hetimeve dhe që aty kërkohej që të kryenin këto hetime në koordinim ose në bashkëndim me drejtorinë informative. Me këto dokument po, çështë po vjen. Those are my questions, thank you. Kaq pyetja kisha, faleminderit. Excuse me, Mr. Zerapi. Zoti Zerapi, kam një pyetje të fundit, ju premtoj nuk kam pyetje tjetër përveç kësaj. Pyetja ka të bëjë me një provë materiale që tregoi Gjukasi Gainer, kolegu im përpara pak çastësh. Do i kërkoja sekretarit që të paraqesë në ekran provën materiale 1D00166. Thank you, Mr. Zerap. Faleminderit. Thatë më herët, zoti Zerapi, në përgjigje të pyetjes që ju bëri kolegu im, Gjukasi Gainer, që ky dokument në fakt nuk ishte ndryshuar në Prishtinë, por në Tiranë. Dhe keni thënë po ashtu, siç thuhet në faqen 60 të transkriptit në kohë reale, që në qoftë se do ishte bërë, do të thonë pyetja është që është bërë në Prishtinë apo jo. Pyetja ime është kjo, pse është e rëndësishme që të thuhet në një dokument që ishte bërë ose që ishte nënshkruar fizikisht në Prishtinë?
Gjashku, si të e ka shkru këtë dokument që është përgatitur, përgatitur nga Ministria e Mbrojtjes qeverisë në ekzil, me to që ka dashë me thonë, nuk e di, por e di që këtë dokument nuk është shkru në Prishtinë, por është në shkru në Tiranë. I'm asking this because po ta bëj këtë pyetje sepse kemi parë dhe dokumente të tjera të cilat pretendohet që të jenë nënshkruar ose të jenë përgatitur në Prishtinë dhe është pretenduar që nuk ka qenë ky rasti sepse nuk ka pasur një institucion të tillë në Prishtinë në atë kohë. Pra, pyetja ime radhës është kjo, që sipas asaj çfarë dini ju me asa dini juve, a është bërë kjo në rastet tjera, do më thënë që dokumenti është shkruar ose është përgatitur në një vënd të ndryshëm nga aji që pretendohet të shkruar ose përgatitur? Kjo dokument po, këto për di mirë që të e kemi përgatitur edhe është në shkruar në Tiranë, jo në Prishtinë. Për tjerët, nuk e di në mund me qenë që ka pas, po së më kujtohet. Thank you very much. Faleminderit. Nuk kam pyetje të tjera. Just Gjukasi. Atëherë sa për të ditur sa kohë na duhet, zonja prokurore, a ju duhet kohë më për të bërë pyetje mbështetur në pyetjet e bëra nga gjykatësit? Prokurorja, kam një çështje organizative dhe kam pak pyetje, ndoshta 5 minuta ose edhe më pak se sa kaq. Vetëm për një temë kam pyetje. Gjykatësi zoti Misetić, Misetić, më duan më pak se sa 30 minuta. Gjykatësi ka të fikur mikrofonin. Emerson, më duhet pak a shumë një orë. Gjykatësi ka të fikur mikrofonin. Roberts, maksimum 15 minuta. Gjykatësi ka të fikur mikrofonin. Zoti Elis, Alagendra, të ndëruar gjykatës, planifikoj maksimum i 2 orë. All right, thank you. Gjykatës në regull, faleminderit. Gjykatës e ka të fikur mikrofonin. Yes, Madam Prosecutor. Po, zonja prokurore. Sa i takon që është organizative, më donoj që ta diskutoni me pranin e dëshmitarit. Prokurorja nuk ka probleme dhe mund të jetë dëshmitar, për ndoshtë atë ishte më mirë që ta bëjë në fund, ndërko që nuk do jetë dëshmitari pranishëm. Të fillojmë me pyetjet për dëshmitarit tani. Gjykatësi në rregull, prokurorja, dëshmitar. Shëmbulli që diskutuat me gjykatësit sa i takon një komandant i zonës që nuk ka ndjekur kërkesat e bëra nga shtabi i përgjithshëm, a i lidhet me remin për mos tërheqen e ushtarve të ti nga fronti Prishtin-Podujev në ditorët e vitit 1998. Duhet të bëjtë sa pyetje tjera shtesë lidhur me këto episod. Së pari, në qoftë se e kam kuptuar si ç'duhet dëshmin tuaj, ju keni folur vetëm me zëvendës komandantin në zonën e Llapit, me Kadri Kastratin, lidhur me këtë gjë. A është sa kjo? And you gave him certain... A ti keni dhënë këshillime të caktuara lidhur me këtë situatë, kështu? Ju vetë nuk keni pasur, ose nuk keni qenë dëshmitari kontakteve të tjera ndërmjet shtabit përgjithshëm dhe remit ose zonës së Llapit lidhur me këtë temë, lidhur me këtë çështje. A është kështu? Can we please bring up... Do i kërkoja sekretarit për aqes në ekran provën P00668.
My apologies. It's 6. Prokurori e kërkon dijes, ju dhash numrin e gabuar. Në fakt është numri 688. No, this is a document that you were shown. Ky është një dokument që keni parë gjatë dëshmisë suaj. Mban datën 19/9/98. Shkojmë më poshtë në faqe që dëshmitarët kanë mundësi ta shohin në shqip dhe të kalojmë tani te faqja tjetër. And we can see here. Këtu mund të shohim një kërkesë që të tërhiqej policia serbe nga disa post bloqe. Keni pasur dieni me këto përpjekje që është bërë aso kohë për të larguar forcat serbe nga post bloqet? Së di, nuk ka qenë pas marrëveshjes në pushimet një anshëm, që edhe ata të jekim pas bloqët, edhe ne lërgëm të për rrugve të lërgume, të lëmë qarkullimin e lirën të rrugve, që më kujtohet kjo ka qenë. Ta shumë është kjo bështë të aty nuk për mëjnë menë. At number 7. Tek pika 7, janë përmendur sa vende në lapë. Lapa Shtica, Luzhani, Orlani dhe Kerpime. Luzhani është në rrugën Prishtin-Podujev. Në fund të nëntorit 1998, shtabi përgjithshë u ka kërkuar forcave të policisë serbe të tërhiqen nga post bloqet e vendosura në këtë rrugë. Kështu? Qarkullimin ose levizin e lirën pas. Si ato që kanë pas levizin aty, për dhe ne me pas. And if we go to the next. Shkojmë në faqen tjetër të dokumentit. There's a warning that if Serbian. Këtu ka një paralajmërim që nëse nuk tërhiqen forcat serbe dhe vazhdojnë me të vjetrën, do të goditen nga njësit e patrullimit të UÇK-s. Ju keni konfirmuar në deklaratën tuaj të mëhershme tek gjykimi Sejnovic në faqen 598, keni thënë që gjatë periudhës së armë pushimit ka pasur disa raste kur njësit të UÇK-s ka sulmuar post bloqet serbe në raste kur pengonin lëvizjet tuaja. Kështu? Thank you. No further. Faleminderit, nuk kam më pyetje. Zotim Shetic? You have the best. Ke gjysmore, pra, para, dhe përfundoni para pushimit të drekës. Thank you, Mr. President. If I Faleminderit, vetëm jep një çast, ju lutem. If we could go. Shkojmë në faqen e parë të dokumentit që kemi në ekran. Sorry, page 2, please. Faqja 2. During that. Good afternoon, Mr. Nëse ndërkohë që presim të shfaqet faqja, por kaq si merdita zoti Zyrapi. Dua të sqaroj diçka këtu. Yeah.
This is a request. Kjo është, shikoni paragrafin e parë. Kjo është një kërkesë drejtuar Kidomit, apo jo? You're seeking the intervention of... Pra keni kërkuar që ndërhyj Kidomi i Shëbas. Nuk është se keni bërë ju drejt për drejt. Deklarat, nuk keni bërë ju kërkesë drejt për së drejt i forcave serbe, kështu? Kur them ju, jo ju personalisht, po kushdo që ka qenë autori këtij dokumenti. To, kjo ka shku për mes Kidomit dhe Shëbas. Jo drejt për drejt. Të shojmë disa pika së bashku. Do filloj me disa nga pyetje që bërë gjykatë si Barte. A ju pyeti, kush e kishte kompetencën të zëvëndëson të një komandant zone? Dhe unë kam pyetje ndërlidhëse me këtë. Faktikisht, në terma praktik, a zem syla, a mund të zëvëndëson të komandant të remin? Si në cilë aspekt zëvëndëson të? Se të ne kuptimi zavendësim ka dy. Remove him. Ta hiqte. Ta hiqte dhe vendosë të dikë tjetër. Ose është dhonë vlerësue nga shtabi, nga gjithë që duhet largohet, atëre edhe komisioni kadrovik që ka qenë i përcaktum, atëre ka mujtë të levizë. And now I'm asking you in... Tani po ju pyes. Nuk po flasim teorikisht tani, po në realitet. A mund të bënte diçka praktikisht? Për shembull, ju personalisht apo zoti Syla, a mund të dërgonit ndonjë njësi të policisë ushtarake për ta arrestuar komandant Remin dhe për ta hequr nga pozita që kishte? Se marrim në atë kohë, atëre. E duke marrë parasysh që komandanti i zonës ka patur autoritet më tepër në zonën e vetë se ne si shtab, ka qenë vështirë të bëhet ai veprim i tillë. Ne kemi të evidentohet apo të merret masa ne, por në ato kohë jo, është shumë vështirë. Let me ask the same question. Do t'ua bëj të njëjtën pyetje për Sulejman Selimin. Azem Syla, në realitet flasim. E ishte do Sulejman Selimin e zëvëndësonte me diku tjetër? Si me ndonë pozitën e komandantit të zonës apo komandantit përgjithë kërë u vendosë? Yes. Well. Po. Unë fillimisht do i pyes nëse në realitet de facto a kishte kompetencë, a ishte do të Sulejman Selimin si komandant zonë dhe ta zëvëndëson të me dikë tjetër? Po, po, në realitet jo. Ka qenë vështirë, si ka pas autoritetin në atë zonë. Yes, and we've already gone over... Po, e këtë kemi diskutuar, po de facto, Sulejman Selimi ishte e që zëvëndësoj Azem Syllën përfundimisht, apo jo? Ajo, po mëse një zëvendësimi komandantit përgjithshëm. Okay. Now, related to this, you were asked... Në lidhje me këtë bëri disa pyetje gjykatë si Barte, lidhur veçanërisht në incidentin e komandant Remit në rrugën Prishtinë-Podujev. Ju that, unë nuk isha në pozita të merja masa kundër Remit. Dhe unë po ju pyes, pse nuk ishit ju në pozicion që të merrnit masa kundër Remit? Isha unë në atë veprime se nuk kam pas autoritetin tillë, edhe faktikisht e ka pasur një vërtet më të madhe në zonën e tij. Po është do lëvizje te një komandanti. Po sigurisht me autoritet që ka pas në atë zonë ka qenë shumë problem për atë zonë dhe për shtabin. You were asked. Gjykatë si Barte ju bëri disa pyetje për rolin që ka pasur zoti Thaçi për median. Dhe ju pyeti nëse kishit parë ndonjëherë të fliste me gazetarët.
Pyetja ime e parë për ju është kjo. Ju ju kujtohet ajo video propagandiste që kishit bërë ju edhe për cilën folët gjatë dëshmisë suaj, kështu? That was prepared by... Kjo është një video e përgatitur nga gazetari Nuk i Bytyqi, apo jo? Cameraman. Kameramani ka qenë Abaz Vzeka? Was Mr. Thaçi... Zoti Thaçi ka qenë i pranishëm kur është incizuar kjo video? Sa më kujtohet, duket ka qenë. Duket i. Okay. If let me see if I can refresh your recollection. Do përpiqem të rifreskoj kujtesa dhe t'ju them se çfarë ka thënë, çfarë ka shkruar Nuk i Bytyqi në librin e tij për këtë. Do lutesh të shfaqësh në ekran prova materiale po 0264. And in the në anglisht faqen së poe 0012-8683. Në shqip e njëjti numër. It's the section that starts. Pjesa. Sorry, it should be. 683 do të jenë tre shifrat e fundit të anglishtes. Now the section that pa është pjesa ku fillon pas çdo ofensive të forcave serbe, këtë titull e këtu. Ju lutem të shfaqni fundin e faqes të shqipja. Paragrafi i dytë ku thot në Likoc takova edhe shefin e shtabit operativ të UÇK-s Bislim Zyrapin, me të cilin realizova një bisedë për zhvillimet në zonat e luftës pas ofensivave të forcave serbe. A i, me qëtësin e ti, por përbojnë e ti të madhe luftarake në Bosnë, tani në Kosovë, shfreu vullnetin dhe pendosmërin e madhe të djemve dhe të vashave trima e trimëresha të UÇK-s për vazhdimin e luftës. Pastaj, thot, në Likoc takova edhe një shok të studimeve të Hashim Thaçit, profesorin e historisë Murat Halitin, nga fshati Dubovec, Iskënderajt. Murati para kamerave shpreh optimizmin se lufta e UÇK-s do të shpije deri te fitoria. Ai ftoi intelektualët shqiptar të bashkëngjiten ta mbështesin më fuqishëm luftën e UÇK-s. Bile kur e dëgjoi Hashimi këtë apel ftesë të Muratit, sikur bëri shaka me të tha shoku im faleminderit për apelin, por ti nuk je Recep Çosja. Pra, nga sa kuptojmë ne këtu, edhe Zoti Thaçi ka qenë në Likoc në të njëjtën kohë. Të kujtohet ty që të ketë qenë dhe zotë i tha që me Nuk i Bytyqi kur keni incizuar video? So, does that refresh your recollection that you did in... A ju kujtohet tani që në fakt, vërtet e keni parë, zotë i tha që me të pak të një gazetar? Pa, e mund me pa, jo veç me një gazetare, më nuk kënë me Nuk i Bytyqi, ka pas edhe gazetatur kër takue, po... Unë, qka kam besedu, te kam besedu, nuk kam qenë afer me ditën. Okay, let's talk about then. Flasim tani kontaktet me raporterët e huaj. Shëmë në ekran të HT 04056, dheri në DHT 04069. And what I'm putting on the screen for you...
Unë ekran do të një artikull të gazetës New York Times që mban datën 12 korrik 1998. And if we could go to page 2 in the English, please. Shohim faqen 2 të anglisht. In both, please, sorry. Ja, të dyja versione. Now, this is a report about the Rahovets offensive. Ky është një raport për ofensivën e Rahovets. Thot, ky është hapi i parë që është marrë për të identifikuar cilësinë e luftës nga lufta kundër zonave rurale në fazën e lëvizjes kundër zonave urbane. Tha shqiptari etnik komandant i sulmit, i cili do të jepte vetëm emrin e luftës qarpri. Ai tha se strategjia kryengritëse tani ishte të merrnin në qytete të tjera dhe përfundimisht të kapin kryeqytetin e provincës Prishtinën. Së pari, a pajtoheni që në atë kohë nuk ka pasur, dhe duke parë këtë që shohim këtu, tregon që nuk ka pasur ndonjë strategji në ofensivën e Rahovecit. Po, ja që dhe ofensivën e Rahovecit, jo veç për dhe tjerat, se njësit nuk kanë qenë të gashme operacionale për me vepru në këtoj loj operacione. Se për të vepruar, ose përgatit një operacion për në fshatra, qytete, si do më qytete, në vitet kogja shumë, kohë të përgatitës, si njësit, po ashtu edhe ko për mjete, resurse, për gjitha. Nuk mund të të thuhet veç është përgatitur dhe mund të hyrë në sulm. Mund nuk është ashtu. Yes. Pra nuk ka pas ndonjë plan për të sulmuar Prishtinën apo jo, për të përgatitur një sulm kundër Prishtinës, kështu? Tjerët të gjithë e pregaditën, kogja shumë, kur kemi mëri, faktisht operacionin, kemi fillu të zhvillon një operacion tilë të madhe që të në operacion operativa dhe strategjiko është operacionin Shigjeta, nga Shqipëria në Kosovë, dhe që ka pas këtë detyrë që hynë me poca tjera ka kadarët të vënë shlirimin e Kosovës. Po, deri atëhere, vështirë ka qenë dhe nuk kemi pas si loj pregaditje. Yes, so would you agree? Po, a pajtojni me mua që kjo është një pjesë e propagandës që bënte Zoti Thaçi me shtypin ndërkombëtar? Kjo fare s'ka qenë në e tillë, për të përgatitur ose për të pas një strategji të tillë. And if we go to and show me an article to Washington Post 2404053 lutem article i Washington Post që mban datën 6 gusht 1998. And this is now after the Serbian offensive. Kjo është pas ofensivave serbe. Shkojmë paragrafin e 3, por vetë anglisht, ja. Base nuk ka dhash numrit sakt. Në anglisht është 055-828. Third paragraph. Paragrafi 3 thot. Politika e re u detyrua nga rrethanat të krijuara në fush në thonjza. Tha një komandant i cili nuk pranoi të jepte emrin, por tha se emri i tij luftës është gjarpër. Ai akuzoi forcat e sigurisë për përpiqeshin të shkatërrojnë gjithçka në rrugën e tyre dhe të zhvendosin sa më shumë civil të jetë mundur. E shihni këtë? Kur tha ju që Zoti tha që ka punuar me median, a është kjo një pjesë e punës së ti? Të kontakton të pra shtypin ndërkombëtar edhe të jepte
versionin e shqiptarëve të Kosovës lidhur me ato që po ndodhte. Ka qenë edhe kjo. Me edhe jo vetëm me gazetarë të mbrendshëm që ka pasur në Kosovë, po edhe gazetarë të jashtëm. Yes. Dhe ka qenë puna e tij që tërhiqte vëmendjen për pasoja që kishin ofensiva dhe krimet serbe në popullatën shqiptare dhe fshatrat shqiptare, kështu? Mr. President, I tender the two articles. Nderuar kryegjykatës, kërkoj të panojnë si prova të dy këto artikuj. Gjykatës ka kundërshtime, prokuroria jo. Mikrofoni është i fikur. Materiali DHT-0405 6 deri DHT-0409 pranohet. Sekretari, materiali DHT-0405-6 deri DHT-0409 në anglisht dhe shqipja, që ka numrin DHT-0405-06 A të dhe marë numër e provës materiali 1D00170 dhe klasifikimi ka publik. Gjykatë si materiali DHT-04053, mire ta është numërin? Mishetit, që ishte versionin në Shqip, dhe ishte një tjetër që përfundon me 055-828, po ashtu pranohet. Sekretari, materiali do të marë numërin 1D00171 dhe klasifikimin e ka publik. Mishetit, faleminderit. Tani do të flasim për pyetjet e gjykatësit me tra. Më falni, jo, kam ende sqarime për pyetjet e gjykatësit parte. Ju pyeti për marrëdhënien që kishte Adem Demaçi me zotin Thaçi, ju kujtohet? Po. Now, were you... I keni ditur ju, dhe në fakt ju keni marrë pjesë, në procesin e zëvendësimit të Azem Sylës me Sulejman Selimin. A keni ditur ju, më falni, a keni ditur ju, fakt, ditur ju që Adem Demaçi ka kundërshtuar marrëveshjen e Rambujes? And were you... A keni ditur se në një pikë të caktuar, zoti Thaçi shkoj me avion në Ljubljanë që të takonte Adem Demaçin që të merrte pëlqimin e tij, që të jepte pëlqimin për këtë marrëveshje në Rambuje. Për shkurje në Ljubljanë edhe ato nuk e di me avion, se nuk kam qenë afër tij, e ka qenë jashtë. Po e di që Adem Demaçi ka qenë në atë kohë atë në Sloveni. You're not familiar with the... Nuk e dini ju që zoti Thaçi shkoi me avion për ta takuar? Jo. Okay. All right, then I will move on. Mirë, atëherë. Po vazhdoj. Tani të flasim për pyetjet e gjykatësit me tro. Së pari të flasim për librin e zotit Krasniqi. Dorëshkrimin P-01138. Në faqen së poje 00231430. We scroll. Shkojmë më poshtë nga anglishtja, ju lutem.
këtu ju ka bërë disa, do të thënë gjykatësia e Troj bëri disa pyetje për dorëshkrimin e pretenduar të Zotit Krasniqi, ku thotë të ishin antar të shtabit të përgjithshëm të UÇK-s në qershor të 1998-s. Shkojmë poshtë. Baset e faqa tjetër. Në faqen tjetër. Këtu mund të shihni për shembull në qershor ka pasur inspektori i përgjithshëm, por ju më duket se thatë që në atë kohë ky pozicion nuk ka ekzistuar. Kështu? Paragrafi poshtë emrave thotë kështu. Antarë në drejturin politike ishin Hashim Thaçi, Jakub Krasniqi, Kadri Veseli dhe Xhavit Hariti dhe të tjerë. Dhe më vonë caktohet Bardhyl Mahmuti për të trajtuar çështjet jashtë Kosovës. E shihni këtë? Political directorate. A ka ekzistuar drejtori politike e shtabit të përgjithshëm të UÇK-s në qershor të 98-s, me sa keni ju dieni? Spjegova mirë dhe më herët që as nuk ka qenë inspektori gjeneral në atë kohë, as ka qenë drejtoria politike. A edhe thot krye shefi i detyrisë pushtetit civil, edhe këto s'ka pas. Në që se ka pasur, unë nuk e kom ditë to. Atër kërë pas kanë qenë pa diunë time. Okay. The manuscript has... Dorëshkrimi ka një poshtë shënimi 17, dhe shojmë që farë thot këtu, me ku mbështetet këtë propozim, thot që është deklarat e shtabit të përgjithshëm të UÇK-s nëmër 6. Të shini këta? Poshtë shënim. Okay, I'd like to pull up political... Tani ta shohim deklaratën nëmër 6, deklaratën politike. Shprova materiali për 2-2-1. Për 291. And you can, if we can blow up the bottom. Zmadhojmë pjesën majtas poshtë. Nuk do t'ju kërkoj të lexoni të gjithë tekstin. Nëse doni, sigurisht që mund të lexoni, zoti Zurabi. Po, këtu thue që është data 31 korrik 1998, poshtë majtas. Të thotë që asë qershorit nuk është. A shini do një gjënë të dokument ku të diskutohet formimi një drejtorie politike dhe antarësia saj? Shini gjënë të dokument? Jo. Okay. Turning to Mr. Krasniqi's... Të flasim tani për librin e Zotit Krasniqi. Kërkoj të shfaqin në ekran prova materiali P01277 në ekran. This was put to you. Këto u tregoj gjykatësi me. And if we could have on the screen U01. Vendosim në ekran materialin U015883. Now,
if we më lart ju lutem. Gjykatë si me të rëua të regoj këtë pjesë që thot struktura e shtabit të përgjithshëm të UÇK-së në këtë kohë të duke kështu. Dhe ju tha që kjo është e verës 98 dhe ju tha që kjo struktur nuk ka eksistuar në verën 98. Sakt? Where it says again the structure of the këtu thot organizimi i shtabit të përgjithshëm të UÇK-së në këtë kohë. Po duhet të shohim për cilën kohë bëhet fjalë, për cilën kohë ka pasur fjalën zoti Krasniqi këtu. Prandaj shkojmë në krye. Më falni në fund. Fjalit këtu. Thonë kështu. Vendimet e rëndësishme për të krijuar sektore të ndryshme me për shtabin e përgjithshëm dhe ushtrinë qlirimtare të Kosovës ishin mereshin në Kleçk, do me thënë. Në Kleçka, si në nëja, BBC-ja, kompanit të tjera të informacionit ka njëftuar opinionin botëror për fillimin e legalizimit të padrit udhëheqës të UÇK-s. Në Dragobil janë mbajtur takimet rëndësishme diplomatike në selinë e Kedomit Amerikan, që në këtë kohë organizimi i shtabit të përgjithshëm të UÇK-s po bëhet sipas organizimit të një ushtrie të rregullt. Për gjithmonë duke përshtatur me rreth anat e luftës tonë, sigurisht. Pastaj paragrafi tjetër është ky që thot, ai që lexuam ne, organizimi i SHP-s të UÇK-s në këtë kohë do të dukej kështu. Kedomi Amerikan, nëse ju kujtohet, ka ardhur në Kosovë nga mesi i tetorit, apo jo? Kur të lidhët me këtë kohë tash, për që është të shpjeguam, kjo po, ka fillu prej vendorit të tjerë të formohën këtë drejtorit. Por ma herët nuk kanë qenë. Right, but all I'm saying... Po ju them shtu. A pajtoni ju me mua që ajo që thuhet në këtë paragraf, ose propozohet në këtë paragraf, është për një periudhë, pra diskutohet këtu periudha kohore pasi ka hyrë Kedomi Amerikan në Kosovë që i takon nga mesi i tetorit 98-s apo jo. Mr. President, I see. Ruan për gjykatës un po shoh orën. Po un kam edhe një 10 minuta pyetje pas pushimit. Gjykatësi, sa do ju pyes janë fakti përfundoni tani, po 10 minuta është pak si shumë. Në rregull, do ua japim 10 minuta. Dëshmitar tani është orari i pushimit të drekës. Mos haroni të mos flisni me askënd për dëshmin tuaj. I ndërruar gjykatës, ne kemi pak më të qartë tani sa kohë na nevojitet, dhe lutesha sikur ta fillonim nesër pjesën tonë të pyetjeve. Gjykatësi, po të shojmë si do shkoj. Ka një orë zoti Emerson, kanë qere kore zoti Emerson, unë do doja të fillonit sa po të përfundojnë ma ata. Gjatë natës mund të përgatisë një pjesën tjetër të pyetjeve, po e kemi kohën shumë të çmuar këtu. Elis. Po, edhe po filluam nesër në orën 9, ne në orën 11 do përfundojmë nesër. Gjykatësi. Po, e mira është të ndjekim procesin që kemi bërë gjithmonë. Filloni sot me pyetjet dhe vazhdoni nesër. Po nuk do e mbyllim sot që t'ju japim ju kohë për të përgatitur. Gjykatësi Metro, zoti Misheti, që nuk e di në ndimoni, që ta kuptojmë ku po doni të dilni, qëfar qëndrimi keni. Apo thoni ju se përbërja shtabit të përgjithshëm që kemi ne tani në ekran është një pasqyrim i asaj që ka ekzistuar nga mesi tetorit 98 dhe përpara ristrukturimit më 12 nëntor të 98-s, që ta kemi qartë çfarë përpiqeni të thoni. Misheti, un po them që ju e kishit gabim kur thatë që kjo ka qenë për verën e 98-s. Por ne nuk kundërshtojmë atë që ka thënë zoti Krasniqi në librin e vet, gjykatësi me atë. Pra ju po thoni që kjo nuk pasqyron përbërjen e shtabit përgjithshëm në asnjë moment kohor. Mishetiç, jo, thjesht doja të thoja që sugjerimi që bët ju, që unë e kundërshtova, dhe ju më thatë
ta trajtoja tek pjesa e pyetjeve të mia dhe pikërisht ato po bëj, un po ju them që sa i takon paktën klientit ton dhe rolit të tij, keni qenë gabim. Dhe prokuroria ka barrën e provës sigurisht. Gjykatë në rregull, bën pushim deri në 2.